Në rrjete sociale që na e përdurëm sot në Taper, është dhe më thonë një rrjete sociale është TikTok-o, edhe në TikTok dhe më thonë është shfosh një video dhe më thonë një belly dancer që e kanë zavendësu me një ftyrë publike dhe më thonë një politikanë të Kosovës që na është ta e kanë zavendësu dhe më thonë që kisha është të kësy qaj persona, ma nuk është hezë, dhe më thonë është e morë në si montazh. Edhe Met Gala do më thunë mojë gjithë vetë, edhe ata persona që ftuhën atë, do më thunë njëna për persona që nuk ka mujtë me ku në përfacu me atë, do më thunë është kjate perre, që do më thunë e kanë morë si ftyrë publike, edhe për mes inteligentës artificiale, do më thunë e ka zavendësu që atë ftyrë, ja kanë organizu do më thunë fustonin, ja kanë drejtë atë veshe, edhe gjithë publikë do më thunë se e ka një fonë këgjat më dhe, që këtë kanë menu që edhe qaj person do më thunë nuk kun i ftumë, Met Gala në fakt nuk kun heq. Ky trajnim do më thonë për mua është shumë i rëndësishëm. Një nga fake news që kam dëgjuar para pak kohësh në çështjen e dinorit ka qenë që Amerika ka pritur marrëdhëniet e saj me shtetin e Kosovës. Mirë, po më vonë është verifikuar se kjo nuk ka qenë e vërtetë. Një prej informacioneve të cilat që kam dëgjuar që janë të pavërteta ka qenë që gjatë debatimit për dinorin, marrëdhëniet midis shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Kosovës janë pritur komplet. Këtë javë që është menduar që Franca ka dërguar trupa ushtarak në luftën Ukrainë-Rusi në ndihmën e Ukrainës. Mirë, po edhe kjo ka qenë fake news. Ky trajnim deri tani më tani më duket mjaft i rëndësishëm pasi që po më ndihmon aftësitë e komunikimit edhe çysh më i dallu fake news prej real news. Në media shpesh lexoj lojme të pavërteta edhe të rrajshme. Një ndër lojmet të pavërteta që kam lexuar të fundit ka qenë edhe që kanë ndodhur disa shpërthime në veri të Mitrovicës, ku kanë mbetur të vdekur disa persona, mirë po më pas është vërtetuar që është lajm i pavërtet. Një ndër lojme tjetër që kam lexuar ka qenë edhe bashkëshortja e Shkëlqen Jetishit, ku është thuhet se ka vdekur, mirë po vetë këngëtori ka reaguar me foto ku tregon që bashkëshortja e tij është gjoll edhe është lajm i pavërtet, është lajm i rrem. O shumë rëndësi kjo temë që po trajtohet sot me nxënësit tonë, për arsye se Kosova dhe tri tonë sot ballafaqohen shumë informacione jo të vërteta, dhe trajtimi i kësaj tematike për nxënësit është rëndësishëm, ata përfitojnë nga kjo perspektivë, sepse dinë me dallu kur një informacion është i vërtet, kur një informacion tjetër është jo i vërtet, dhe arrinë që nxënësit tonë, rinia jonë të mos bie prej informacioneve të rrejshëm që zakonisht sjellin shumë dëm në shoqërinë tonë. Në shoqërinë tonë përgjithësi kemi lajme të tilla, madje kemi shumë dhe mandej tri tonë edhe nxënësit të kësaj shkolle bin prej këtyre informacioneve të rrejshme, sepse është shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme që të gjeneratët e reja nxënësit tonë të mësojnë shumë nga kjo perspektivë.